Punimet për shtrirjen e tubacioneve të ujësjellësit në lagjet e Dobraçit, Golemit dhe zonave të tjera përreth kanë hyrë në fazën më kritike, e cila është hapja aksit kryesor rrugor pranë rreth rrotullimit të monumentit të 5 herojve të Vikut. Siç tregojnë edhe pamjet e filmuara para ditën e së premtes, njëra nga korsitë është kufizuar për shkak të punimeve, ndërkohë që automjetët duhet të tregojnë kujdes të shtuar për të shmangur aksidentet. Segmenti do të hapet hap pas hapi, pa penguar qarkullimin e automjeteve, theksojnë specialistët e punimeve. Pas përfundimit të hapjes së kryqëzimit dhe instalimit të rrjetit të tubacioneve deri në një thellësi prej 3 metrash, do të vijojë hapja anësore e rrugës hyrëse të qytetit deri tek rreth rrotullimi në Rus. Pikërisht hapja anësore e rrugës për shtrirjen e tubacionit në një gjatësi prej rreth 1.5 kilometrash do të krijojë vështirësi në qarkullimin e automjeteve, pasi kjo është hyrja dalja kryesore e Shkodrës nga ana veriore. Për këtë arsye është domosdoshme të merren masa për lehtësimin e lëvizjes në këtë zonë, duke orientuar trafikun në drejtime alternative. Punimet parashikohen të zgjasin mbi 1 muaj, periudhë që përkon me kulmin e sezonit turistik dhe qarkullim të rënduar, ndaj kjo ndërhyrje kërkon një zgjidhje të shpejtë për t'i paraprirë një situate kaotike në trafik. Ky projekt është pjesë e programit të investimeve të qeverisë shqiptare në bashkëpunim me Bankën Gjermane për Zhvillim për përmirësimin e infrastrukturës në bashki, ndërsa zbatimi i projektit realizohet nga Bashkia Shkodër dhe Shoqëria Rajonale e Ujësjelljes Kanalizimeve. Sipas këtij projekti, rreth 2200 familje do të furnizohen me ujë të pishëm nga burimi i stacionit të pompave në Dobraç.